dhe shkëmbyjë zjarë i parë me datë 15 qeshorë rreth orës 11. Ka qenë pozicion shumë i rrezikshëm, ku është përdorë edhe bomba e dorës. Deri në 4 metra, 5 metra kemi luftu në afërsi. Me praga, me njësit motorizuar, kanë tentu të deportojt nga krau verjori kompanisë tonë. Në atë rajon, a kanë fështirë, gjithmonë a kanë fështirë që forcët serbe të deportojt. Ka qenë një nga pika strategjike më të rëndësishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Populli shqiptar i Kosovës në vazhdimsi ka luftuar dhe ka sakrifikuar për liri, pavarësi dhe bashkim kombëtar. Për të realizuar këtë aspirat në lëvizjen kombëtare shqiptare, kanë marrë pjesë edhe adhetarët e rajonit të Llapushës. Në këtë kuadër, edhe banorët e Shkozës së Malisheves kanë qenë pjesë e shumë ngjarjeve të mëdha historike me interes kombëtar. Fshati Shkozë i komunës së Malisheves, i cili shtrihet në mes të maleve me të njëjtin emër në trevën etnografike të Llapushës, ka qenë i banuar qysh në kohën antike dhe në mesjetë. Sipas burimeve historike, gjatë periudhës së lidhjes shqiptare të Prizrenit, në luftrat në Plave Guci më 1879-1880, si dhe në mbrojtjen e Artës dhe Prevezës, kanë marrë pjesë edhe luftëtarë nga Shkoza. Ndërsa gjatë kryengritjeve 1910-1912, të cilat i paraprin shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në Vlorë, shumë luftëtarë nga Shkoza kanë marrë pjesë në luftime që janë zhvilluar në Grykën e Caralevës edhe në Duel. Sipas arkivave kredibil të Londrës dhe Berlinit, pas pushtimit të Kosovës nga Serbia, në kryengritjet e Llapushës më 1914 dhe 1919, të udhëquar nga tribunët Sadik Rama e Ramadan Shabani, adhetarët nga Shkoza ishin në vijën e parë të frontit. Ndërsa gjatë luftës së dytë botërore, më 1943 dhe 1944, edhe 25 luftëtarë të Shkozës së Malisheves, të udhëquar nga Molla Adem Behram Hoxha, në kuadër të brigadës së vullnetarëve të Bajrakut të Astrazubit, luftojnë kundër forcave çetnike serbe në Kollashin e Çakor, në mbrojtjen e kufive të Shqipërisë etnike. Edhe gjatë periudhës së rezistencës patësore të viteve 90-ta, Shkoza, ashtu si e tërë Kosova, dëshmoi kundërshtimin e plotë ndaj regjimit okupues serb dhe kontriboi shumë në kuadër të lëvizjes gjithpopullore për lirinë e pavarësinë e Kosovës. Në mënyrë të veçantë, gjatë periudhës së luftës së ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, të gjithë banorët e Shkozës kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm, duke u bashkangjitur dhe duke mbështetur UÇK-n me të gjitha mundësitë që kishin. Përgatitjet për organizimin e rezistencës armatosur në Shkozë Llapush kishin filluar pikërisht në lagjin e mjekëve, në familjen adhetare të bijve dhe nipave të Sefernuës dhe Liman Mjekut. Prej vitit 95-s ka fillu përgatitja në familjen tonë. Vllau ka qenë Seferi. Vitin 96, ku më hasë onë e vetë personalisht në armatimin që e kanë siguru, në atë ku ka ardhë dhe vlave tjetër në Serbi Tyqi, ku bashkë me të e kanë siguru atë armatim edhe disa arka municioni. Pas kontakteve të vazhdueshme me Isuf Gashin, Bedrush Efeim Gashin, Mensur Zyberajn e antar të tjerë të shtabit rajonal në Drenoc të Rahovecit dhe në koordinim me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, u përshpejtuan edhe përgatitjet për formimin e njësitë të UÇK-s në Shkozë të Malisheves. Me njëherë pas epopesë lavdishme të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe rënjës e komandantit legendar Adem Jashari në përkaz, Seferi dhe unë kemi fillu të mendojmë se si të organizojmë edhe fshatin tonë në vetëmbrojtje. Ashtu dhe kemi vepruar duke bërë sigurimin e fshatit gjatë natës, duke mos e ditur askush se kush jemi ne. Është fundi marsit, poshtar Sefer Bityqi, Njazi Bityqi, më kujtohet të akon edhe Ramadan Bityqi, edhe i kanë marrë detyret edhe kanë formuar
formacionin e parë njësitin shkos. Në fillim të qershorit të vitit 1998, zyrtarisht themelues të shtabit të UÇK-s në Shkos, ishin Sefer Sadik Bytyçi, Niazi Malosh Bytyçi, Ramadan Hajdin Bytyçi dhe Bedri Sak Bytyçi. Atyre shumë shpet ju bashkangjiten Luan Sadik Bytyçi, Banosh Haji Bytyçi, Cemail Osman Hoxha, Yusuf Malosh Bytyçi, Gëzim Sadri Bytyçi, Naim Sadri Rusta, Qazim Bajrush Bytyçi, Femi Sherif Bytyçi dhe shumë bashkluftëtar të tjerë nga ky fshat, nga Kieva, Drenoci Malishevës, Dragobili, Malisheva, Damaneku, Astrazubi, Maxharja, Guriqi, Janqisti dhe fshatra tjera të Lapushës dhe jashtësaj. Me 8 qershor, sa kujtohet, ka Bedri Bytyçi armatosur për të parë me uniform. Edhe mund qëtë natë, unë edhe o zemë Gjemaj Loxha, kemi shku atë, edhe kemi dalë, kena veshku, bashka qenë dhe sajtë Bytyçi, edhe dikur kemi gjujtë edhe me arë, mi hoqën e madhe. Pozicionet e para publike të njësitit të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës në Shkos, komanduar nga Betim Abdyl Krasniqi, Sefer Bytyçi zëvendës komandant dhe Niazi Bytyçi komandant i logistikës me bashk luftëtar, janë vendosur në pikat më strategjike të vargmaleve të larta të Shkozës. Natën e 12 dhe 13 qershorit kemi vendosur që dalim haptas këtu në fshatin tonë në dy pozicione, mbi kryqe dhe te maja Shkodranit. Fillimisht kanë vepruar me 13 ushtar, të cilëve pastaj ju kanë bashkangjitur edhe luftëtar tjerë. Në orët e hershme të mëngjesit të datës 13 qershor kemi dalë në këtë pozicion Betim Krasniqi, komandant njësie, Sefer Bytyçi, Njazi Bytyçi, Atom Krasniqi, Ramadan Bytyçi dhe unë kemi qenë prezent ditën e parë. Dhe shkëmby zjarri parë me datë 15 qershor rreth orës 11. Këtu prezent kemi qenë 4 ushtar. Unë, Fatmir Basaliu, Luan Bytyçi dhe Femi Bytyçi. Jemi konë dioni për sulmin që i pebojnë një siti, edhe u kemi arë në dim këtu, me Gjem Gashin, me Bedrush Gashin, me Mahir Hasanin, jemi arë këtu në dim. A ditë janë konë luftimet gjata. Pas dyra luftime, forcat serbe të rrishen, dhe ne vazhdojmë që ndrojmë gaja ditë dhe në vazhdimësi të mbajmë të pozicionë. Pas disa ditësh, luftëtarët e rinj dhe të guximshëm, me një armatim modest, por me vullnet të jashtëzakonshëm, të gatshëm edhe për t'u flijuar për lirin ton, u fortifikuan edhe në pozicionet shumë të rrezikshme, të quajtura në fund të kryqeve, përball forcave serbe të stacionuara afër hoqës së madhe të Raovecit. Lufta e parë frontale mes forcave të UÇK-s, njësisë Shkozës dhe forcave të armikut është zhvilluar këtu. Ka qenë pozicion shumë i rrezikshëm. Nga këto pozicione, luftëtarët e Shkozës, të hequr nga Sefer Bytyçi, une, Ramadan Hajdini, Bedri Sak Kadria, Luan Sadiku, Ragip Malushi, dhe pastaj edhe shumë luftëtarë tjerë, trimat fshatit tonë, por edhe fshatra për rreth. Me bashk luftëtarët Agren Kryeziu nga Hatmagja, Naim Sadri Bytyçi nga fshati jonë Shkoz, tu jemi ka të pozicionun edhe disa ushtar të Janqistit. Çdo herë ju kemi kundërvy me forca tona që i kemi pas. Është përdor edhe bomba e dorës përveç armë tjera. Dhe nuk kanë mujtë të vinë në pozicione tona të shkelin. Këtu kanë korë sukses, sidomos kanë qenë ushtarë të nga Drenoci i Malishevës, Isuf Krasniqi, Betim Krasniqi, Atom Krasniqi dhe njësitit Shkozës. Kur i kemi sulmu, kam qenë unë me Shpithim Bytyçin, një bashkëluftar timin, edhe i kemi sulmu në topika këtu në hymjet hoqës. Ne kemi qenë shumë afër këtu në fund të kësaj pike që po shihet fund malit, dhe pastaj ka pas luftime të pandërprera. Ka qenë bunkeri aty, edhe i vendosën një gulinov kalibrit 12.7, kur gjujshëm me ata, forcat serbe u
të me rëshin kër nishin krismen e Gulinovit. Në fund të muajt qërshor, vitin 98, më kaftuar Njazi Bytyqi dhe Betim Krasnici që të vim dhe të fusim rrugën kryesore pikrisht në këtë rrugë e cila shkon Rauvec Malisheu në mënyrë që t'ju bëjmë të pa mundshme okupatorit serb që të ngritën dhe lartë në Malisheu dhe të najthejnë pikat e uqëkës. Ka qenë rreth ora 2 natës kur kemi organizu me eskavator, me maqineri të rëndë dhe jemi ardhur po në këtë vend dhe kemi fillu me këput rrugën kryesore me eskavator. Luftëtarët e Shkozës kanë pas bashkëpunim të ngushtë me formacionet e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të zonës operative të Pashtrikut, të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sidomos me brigadën 124, me shtabin arti në Rahovec, me brigadën 121, 122, 123 dhe 125, por edhe me ata të zonës së Drenicës e të Dugagjinit. Në Shkozë, në kufim me komunë Rahovecit dhe të Suarekës, është një bend strategjik për Lapushën, sepse është porta hyrëse nga Rahovecit në Lapushë, po mësë ishte fuqizuar djem dhe burat e atyre fshatrave, e posër Shkozës, dhe djem të saj, nuk do të kishëm zhvillimet Malisheve ashtu si që kemi pasëm. Kontaktet e parët që i kom pas me komandant Bardhin edhe Seferin, e pastaj duke u zgjeruar, ata prej Shkoze vinin deri këtu pikrisht ku jemi ne tash në Lugun e Gjeraqinës për të shfrytzuar majën e Shkodranin edhe atëre Lugun e Gjeraqinës në mënyrë që të mbajnë mbikëqyrje në aksin rrugor që shpije prej Rahovecit në drejtim të Malishevës. Koordinimin kryesor, si një set e kemi pas me shtabin Reinhard të Drenovësit, ku komandant ka qenë Gjem Gashi Gjermani, Isuf Gashi Baca, Maher Hasani, Zavens Komandant, Florim Gashi, antari shtabit të Drenovësit dhe luftetar tjerë të cilët kanë ardhë në çdo situatë që ne kemi pas nevoj. Me njësitin lumit gjithashtu kemi pas bashkëpunim të mirë, sidomos në aspektin e logistikës, sepse ka qenë njësit i konsoliduar që kanë pas municion dhe armatim më shumë. Kanë kërku një pjesë e ushtarve të Shkozës që t'ja u dërgoj një ndihmë dhe unë personalisht me një ekip, një kompani e kam marrë dhe kam shku e kam vendosë natën atje ku i kam gjetë një grup të ushtarve cilët kishin ne për shumë ditë pa ndrime. Por na bashkëpunimi ka qenë nivel lartë me gjitha njësitët për rreth Dragobilit e ma tepër me njësitin këtu të Shkozës. Zdo herë kemi pas kontakte, zdo lëvizit armikët në kanë njoftu edhe ne kemi prezizit. Kompania ju në ka pas mbi 100 ushtarë dhe kryesisht ishtë në këtë moshës re. Mu i me thonë lirë 17 deri në 27 vjetë kanë qenë gjithë. Pas masovizimit të radhëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Shkozë, një grupi luftëtarve të këti fshati dhe të fshatrave tjera për rreth, disa herë kanë shkuar në Shqipëri për të furnizuar me armatim. Në këtë grup ishin Bedri Isak Bytyqi, Ilir Ramadan Bytyqi, Ramadan Hamës Bytyqi, Mehmet Rifat Bytyqi, Naim Elulzim Sadri Bytyqi, Besim Ramadan Bytyqi, Burim Hamës Bytyqi, Selim Veli Bytyqi, Munir Qerim Bytyqi, Refik Hashim Bytyqi, e të tjerë. Kemi mërri në fshatin Vlan të Shqipërisë. Një natë atje kemi nejtë, nesit jemi armatosur, Kalashnikova, pushka mërteleza, buma, ndryshme. Herën e dytë kemi shku me 9 djemë tjerë të fshatit Shkozë dhe të fshatrave tjera Ostrozubit, Goricit, gjithsej kemi qenë 19 veta dhe imi këthy sërit në Kosovë, pastaj imi këthy brenda ditës 2 herë kemi shku në Shqipëri, imi furnizu më armatime dhe mi ardhë sërit në Kosovë. Për armatim në Shqipëri, kishte shkuar edhe absolventi ekonomisë me origjin nga Shkoza me vendbanim në Prizren, Muharrem Hasan Hoxha. Baba i tij Hasani rrëfen për vendosmërin e Muharremit për të siguruar armë për vete dhe shokët e tij. Qefin e kishin me shku në herë në Shqipëni me mor arme. Edhe pa të në shku një 20-30 vetë dhëtë.
do në vitin se do tonë t'ja 4-5, marremi shkoj me ta. Shtabi i kryesor i ushtrisë qlirimtare të Kosovës në Shkoz ishte në odën e Sadik Sefer Bytyqit. Për nevojat e UÇK-s, disa oda u bën vende të strehimit të luftëtarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Oda e Malush Sefer Bytyqit, Alush Liman Bytyqit, oda të Izaire Sherif Haxhi Bytyqit, Kadri Rost Bytyqit, Zenel Qaz Bytyqit, Alush Kaplan Bytyqit dhe oda të tjera, si dhe shkolla dhe xhamia, ishin shndëruar në kazerma për luftëtarët e UÇK-s, ndërsa të gjithë banorët, të rinj e të reja, të moshuar, burra e gra, ishin në shërbim të plot të luftës për liri. Ndihuat e të komunikon në odë lavet shërifet edhe në odën tonë që të qiknena. Arrit një numër i manë, nuk ne kanë mjaftu odat. Edhe një zi i ardhë ka lyve pletë, tha, bënë më qotë të shkolla. Ta vëni kanë shkosh të rija në shkollë. Unë me qenë si isha si drejtor, vazhdova, edhe si ushtar, por më caktun edhe kryetarë të shtabit civil, që bashkëpunu me Abdullah Bytyqin edhe Isu Bytyqin. Pastaj ishin edhe tjertë në ndimes të kuzhinës, për shembull, që ishte mësuesja gjithë. Dhe me thonë, krejt arsimi ishin të aktivizum edhe si pjestar të ushtrisë qëmëtare të Kosovë. Shkolla e fshatit Shkoz ishte vatër e arsimimit dhe edukimit atë detar të shumë brezave të fshatit Shkoz dhe Janqist. Morsel Bytyqi, Haxhi Bytyqi, Sali Bytyqi, Isuf Bytyqi, Ibrahim Bytyqi, Niazi Bytyqi, Qemal Krasniqi, Ragip Erami Sopaj, Hajrush Bytyqi, Avdullah Bytyqi, Rifat Bytyqi, arsimtarët e tjerë të saj, kanë merita edhe për edukimin në frymën atëtare të nxënësve, të cilët gjatë luftës ishin në shërbim të plotë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Mësuesi i pari Shkozës, Rafen. U bën edhe qerdhe e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, e kanë pas shtabin ushtria e fshatit tonë edhe fshatit Janqis, kështu që çdo herë ka qenë në dispozicion për të shërby vendit tonë. Krahas edukimit atëdhetar të brezit të ri, radhëve të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës, ju bashkangjite dhe arsimtari Sali Selman Bytyqi. Ai me bashkëluftëtarët e tij ka marrë pjesë në shumë betejë kundër forcave serbe në vargmalet e Shkozës. Një prej tyre ka qenë edhe arsimtari Sali Bytyqi, i cili e la ditarin për shkak të se e pa që i duhej vendit tonë një ndihmës e madhe për mi bashkanditur shriqin në tratë Kosovës. Kemi qenë edhe me Sali Bytyqi në të luftime. Atë moment nuk e arroj, sepse ka qenë një vullnet shumë i madhë, edhe i ti edhe gjithë të luftarve, kur u zgjoke në këmbë dhe gjujke, edhe i thëshëm ullu sigurohë, dhe ke nuk po knashna duke gjujt ullë, po më shumë në kam për i sëlmaj. Pasi që ishte një numër mjafti madhë i ushtarve, kishte nevoj edhe për ushqim veshmbath i armatim. Kështu, një përkrahje jashtëzakonisht madhe ka dhënë vetë fshatarët. Kish nevoj për bukë, kish nevoj për çdo sen, për arme, për veshmatje, ashtë sa kena mujtë fshatë jojnë, këm posë rrasë që këm pjekë teshën e trupit, ja këm dhënë. Për organizim, mobilizim moral, ka qenë nuk banë me harruë Hafez Sylën, Malush Seferin, Sadik Seferin, si pleqë që në kanë dimu në për oda, në për neja. Dhe me thonë, ndoshtë atë moralitetin e parë, që të rritë kanë morë, jo edhe prej shkollës, prej arsimit, por edhe prej oda, prej këshillat të ne. Kënaqeni mi kanë të gjithë për atë ushtrit që e kemi pasën. Kontribut në ndimën e ushtarve të ushtrit qërimtare të Shkozës, kanë dhonë në Izair Haxhia, Sherif Haxhia, Vegjet Beluli, Nureddin Gjela, Betush Gjela, Hazir Alia me Tahir Alien, Kalohom De Bytyqi, Haxhi Bytyqi, Rojdi Isa, ka dhe shumë të tjerë. Edhe jëmë gëzu që ja bo shtabi, edhe për kemi përkra të gjithë ushtrinë shqiptare të Kosovës, me gjithë se edhe jo ku më afrua, me si po, e kam qatë detyra dhe qatë punë, e di shka i shko në kuzhinës ushtrijës, edhe i kom të regu një azijot që gjithë shka ka nevojë dhe ndihmë, deri sa të vazhdojnë lufta, unë jam i gashëm për ndihmë. Edhe i kom dimu pa ndërprej. Edhe dy djemë t'i e kom dhonë
ushtari i kompas, edhe dy vlazini i kompas ushtar. Përveç që popullatës edhe objektet e fshatit, shkolla, edhe gjamia prapa me e këtu, ka qenë në shërbimin e ushtrisë qirimtare të Kosovës. Kjo gjamia është e 1916-ës, për ndryshe ka qenë e Diego tërsisht prej forcave të okupatorit. Kam qenë i mam gjatë luftës në këtë fshat dhe pas një kohë jam kryqë edhe vetë një ushtrinë qirimtare të Kosovës. Kam shku në shkolla, kam një azija të kam dhe Safet Mazreki. Kanë lypë për një ushtria, ku mi qurë një antër me Safetin, një orat 12 në pikë në kryqë atje. Një prej fshatrave që ka strehu një numër të jarëzakonshëm të madhë të qytetarëve të asaj periudhe është edhe Shkoza. Dhe ka qenë një nga pikat strategjike më të rëndësishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës për luftë, po edhe një nga pikat më të rëndësishme të pollatës civile për strehim dhe për mbështetje. Në atë rajon, a kanë vështirë, gjithmonë kanë vështirë që forcat serbe të deportojnë. Edhe djemt dhe nipat e adetarit të Shkozës, Mullatem Behram Hoxhës, e kanë mbështetur fuqishëm luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kështu nipat e tij, Mustafa Islam Hoxha, Beqir Azem Hoxha, Muharrem Hasan Hoxha, Nuhi Abdul Hoxha, Nasir Habib Hoxha, Zeqir Bajram Hoxha dhe kushërin tjerë me vendbanim në Prizren, Fadil Murat Hoxha, Feriz Ismail Hoxha, Femi Sadri Hoxha, Përparim Faik Bytyqi, Agron Jonuz Bytyqi, Nusret Qerim Bytyqi, Safet Ramadan Bytyqi, Faik Brahim Bytyqi dhe të tjerë ju bashkangjitën ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, më saktësisht njësitit Lumi në Maleshe dhe Astrazub, njësitit Çeliku në Kleçkë, njësitit të Shkozës, Brigadës 123, 124 dhe 125, 134 dhe 138 të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës. Ata fillimisht vepruan në pozicionet strategjike në rrugën Malishev-Rahovec. Mustaf Hoxhën, Fadil Hoxhën, Feriz Hoxhën, Istref Bytyqin dhe luftëtar të tjerë nga Shkoza, autori këtij dokumentari, gazetari luftës Nuhi Bytyqi, i kishte takuar në këto pozicione në mes të zatriqit e Rahovecit në fund të qershorit të vitit 1998. Ndërsa Nasir Habib Hoxha, Gjermani, ka marrë pjesë edhe në ceremoninë e betimit solemn të luftëtarëve të njësitit Çeliku, Plumbi dhe të njësiteve tjera të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, para komandantëve Musa Jashari, Fatmir Limaj dhe Ismet Jashari në malet e Kleçkës në qershor të vitit 1998. Nasiri ishte shumë aktiv dhe mori pjesë në shumë betejë për çlirimin e Kosovës. Babai i luftëtarit të ri, Muharrem Hoxhës, Hasani, i cili ka ndihmuar me mjete financiare dhe logjistik ushtrinë çlirimtare të Kosovës, përkujton vendosmërinë e birit të tij për t'u bashkangjitur bashkëvendësve të tij në vargmalet e Shkozës dhe Astrazubit në kuadër të njësitit Lumi. Ata shokët i shkunë, dhe këta në masja dy dite, për e herë, tha, edhe unë për të më shkuane, dhe hajde për shkuane. Një pravë me ata me lecë të erdhen të këndena, na shtitëm automatën në shkome të tina, edhe tretë shkumë, me sedin, aje unë. Vullnet ke shumë, dhe vullnet shkumë në Sërzëbë, të duli shkumë, masore. Edhe të në më duli në shkumë, bjeshka atje e qumë. Me mërë zotit dhe ke kemë me shleru. Nga për Kosovë, kretë do të me shku. Jëmë nipi Mulladimit, për ndryshë kam qenë ushtari i ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Mustafa Islam Hoxha, njësitin Lumi, ka qenë një ndër ushtarët më të suksesshëm. Unë kam taku Mustafën mu në të kthesën atje që u kanë i pozicionuar me shokët e vetë, që ka qenë ofanziva e Rahovecit këtu. Gjatë betejës së njohur të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, prej 17 deri më 26 korrik të vitit 1998, në Rahovec e Rrethin, edhe luftëtarët e Shkozës kanë marrë pjesë dhe kanë ndihmuar bashkë luftëtarët e Anadrinis
në mbrojtjen e popullatës civile nga forcat serbe. 17 korrek, 98, kanë synjë. Pasi që u bën ndrimi jonë i mëngjesit, kanë synjë forcat moja, mi 600 forca, më në gjitë nëllë. Mesi kanë orë tani edhe qera njësi, dhe me thonë, dërë në ufësje, Malisheva, mas një 5-6 orëve për forcime dhe komplet i kena për zampi bjeshë kësëtonë edhe i kena qitë poshtë atje në asfalt. A ditë që jam kysh në rështinë që jem të ratë Kosovës, kemi vendosë dhe jemi hi në Ravec, luftime 4 ditë në Ravec kemi qenë me Israel Bityqin, Said Rahmon i Pagarushës, kanë qenë edhe shumë tjerë. Jumë konë unë aty me Gjemgoshin edhe me Gani Paqarizin edhe imi danë mbrojtjet qytetit një krahën përëndimor të komunës edhe jumë plagos randë me 18 korrik. Me ndihmen e njësitit e Shkozve kanë qelë koridorin edhe më kanë qumë ka dhanë ndihmë në Malishev, pe Malisheves në Gajrak. Kemi qenë rrezik në Rabet, kemi qenë rrezik për me hurs të mallë. Fshati Shkodrës ka pas forca të mëdha, kanë menduar që janë këtë ushtria e qendrore e Kosovës. Pas rezistencës së njohur në malet e Shkodrës, më 28 korrik 1998, forcat serbe nga Dragobili granatuan edhe fshatin Astrazub të Malisheves. Njëra prej predhave kishte goditur edhe istikamet e UÇK-s në lagjen Morina në Astrazub, ku vepronte Muharrem Hasan Hoxha dhe Avdullah Morina Duli. Me këtë rast ata morën plagë vdekje prurse dhe u bën themel të lirisë son. Trupin e dëshmorit të parë të Shkozës, Muharrem Hoxhës, e kishte tërhequr i vllai Hyseni së bashku me kushëririn Nuhiun dhe kishin varrosur te kroni i Canit në Astrazub. Jo së lajë, po në duke shumë më shku. Kretë më shku me lefte për qëtë Kosovë. Gjithë dhe vëllaj, jam krenarë. Jam kohë dhe jam. Lëmbe ajë për vete. Në fund, gushtit vitit 1998, antari shtabit për gjithësëm të ështërisë limtarë të Kosovë, zëti Fatmir Limaj, në kaftu në një takim në një odë në Marali, ku i kaftu gjithë komandantët e brigadave të kësaj zone, dhe kemi marrë vendim bashkarisht që të sulmohen çdo ditë në të njëjtën kohë të gjitha punktet e stacionuara dhe ato mobile të ushtrisë së armikut. Kështu ne si kompani e Shkozës kemi marrë për obligim që çdo ditë në ora 6 mbrëmje të bëjmë sulmimin e punktit të stacionuar në Dragobil. Riorganizimi i njësitit tonë është bërë në disa faza. Në fillim të shtatorit, djemt të cilët kanë qenë nga drenosi i Malishevës, kanë shku në fshatin e tyre, kanë organizu kompaninë, ndërsa ne këtu kemi vazhdu me formimin e kompanisë, ku ka vazhdu tjetë komandant Sefer Bityqi, unë e zavendës komandant. Familja e Xha Ibrahimit, sikur edhe shumë familje të Shkozës, ishte familje me tradita adhetare dhe përherë në shërbim të kauzës sonë kombëtare. Edhe dy djemë të moshës shumë të re, Kujtim Brahim Bityqi, 15 vjeçar, dhe Enver Milazim Bityqi, 16 vjeçar, lan bankat shkollore dhe ju bashkangjitën luftëtarve të lirisë. Dhe gjithë ushtria e fshatit, janë kohë disa trupa e një shpirt një po. Edhe djemë të tonë kanë boroj, kur ka pas nevoj si pas turna shtabit, 1000 vjetë e kina prit këtë ushtri. Sëtë në ka pru zotë mi pas shpitun, djemë të tonë, për ta ma shumë kanë fjetë në bunkera që në shpit vetë. Po, bapë dhe ke tre e kisë dhe ke në dy tjeqin bëllë dhe bati hapa patë kushinë alë mu vesh, aty të Saminja për kërë u shkun, e mu në Saminja në dojnë e vetë, aty të zbashki i për shukri. Me të një letit, letit muj, ju nisë për Shqipni. Zonë dhe deken, dojna me shkuen, me morë armatim, me shiru venin tonë. Djemteri nga Shkoza, Kujtim dhe Enver Bityqi, së bashku me Sami Kryeziun nga Pagarusha e Malishevës, kishin shkuar në lugisht të Hasit të Prizrenit, ku ishin takuar edhe me Hamës Ukën nga Romaja. Ata më 13 tetor të vitit 1998, kishin marrë rrugtimin për të shkuar në Shqipëri për të marrë armatim për vete dhe bashkëluftëtarët e tyre. Ata në përbjeshkët e larta të Pashtrikut i shoqëronte Hamdi Cahani. U takova me të rritë,
djetëri të qurë atëtarë dhe u fillon bjeshkës për marë në dalë në kufi. Erdhëm pa një pseje, pa një lodhje. Dojnë të zjarë për lutë për qërimin e Kosovës. Ishte shi, njëdhëm, në datën 14 që ka nërë dhe ta, që ka gëdhin 14, ka nërë dhe kanë gjithë këtu në bohë vendin. Kjo zonë ka qenë në minume, në 40 në minume, si mas luftetare që kanë pras veje. Kanë qenë në formë zigzake. Ora 12 e natës, kemi ranë minët serbe, ku ngellin të vranë, deshmore. Kujtim Betyqi, Enver Betyqi, Hamez Uka, Sami Kryezil. Dhe vetëm unë nga ta shpëtova, ta dim s'kam qatë flasë. Atë dhe tarë, në gudzim që aja mosh, një inisiative e pa pome. Dhe më thënë ishën të jetu për më shku për morë sa më shpet një armë. Më ndonë me luftu servën, po fatkesia jonë. Me humë djetë, me humë lullet, në rinisë. Pra ne kemi në dhimin shpirët e këna ndohë përgjysh me familjen. Më 18 tetor të vitit 1998, në vendlidjen e tyre në Shkosë, në një mbrëmje mjaft të zymt, plot të dhembje, por edhe mburje, në pranit të familjarve, bashkëvendasve dhe me nderime ushtarake nga bashkëluftëtarët, me dritën e gjeneratorit varrosen dëshmorët Kujtim dhe Enver Betyqi. Po që kemi me në Kosovës, Kosovë është e joni është shumë krenarja. Ka me shpirë të posë atyne, se panon gjakin s'ko ku zhjo. Nga Shkoza, kanë dalë edhe shumë intelektual të cilët me veprimtarin e tyre, kanë dhënë kontribut të rëndësishëm edhe në afirmimin e luftës sonë çlirimtare në mbarë Kosovën dhe viset e tjera etnike shqiptare në Balkan. Intelektualet e ati fshatë kanë qenë në kryet e detyres. Ne kemi pas fatin që nga i fshat bin disa nga gazetarët tanë të famshët që kanë përcjedhë në vazhdimësi luftën tonë, e kanë afirmu luftën tonë, i në angazhu mënyrë aktive në gjithë teritorin e Republikës Kosovës, ose me mirë me thanë, janë fotografi dhe gjërimet e parët e cilët kanë depërtuar në bot falë atyre gazetarët që kanë qëlluar të jenë nga i fshat nga shkuza, se që në he për ty që. Ato gjërime ose ato gjërimet e para të cilat kanë dalë të njerëzit përfundimisht e kanë rruar perspektive e luftës shqiptare. Dalja gjërimeve për herë të parë të fotografive dhe njerëzit kur për herë të parë kanë pa ushtrinë e tyre, përveç që ka qenë emocionale, ka mobilizuar fuqishëm në herë popullin e Kosovës dhe shqiptarët kudo, po pasaj edhe kanë pasi më pak të fuqishëm edhe në diplomacinë ndërkombëtare. Kohën e luftës të Kosovës, kur gjithçka ishte e rrezikuar, kur ishte vënë në pikë pyetje ekzistenca e kombit shqiptar në Kosovë, gazetari Nuhi Betyqi bënte dy punë, dy misione. Edhe informonte, por edhe ishte krah luftarëve të lirisë për idealet e lirisë. Më ka ardhë mirë dhe kur të kom patë ty në Kleçk, kom thonë nona e me koka gjallë civilizimit. Kemi edhe vllaun e tij, i cili ka qenë gazetari në vazhdimësi që ka raportuar nga zonat e luftës, nga Malisheva. Duke qenë si gazetar, kisha detyrë që t'i informoj në kadrë të jo vetëm të njësitit, po edhe të brigadës 124, të zonës operative të Pashtrikut, dhe vazhdimisht kam përcjellë çdo lëvizje, çdo aktivitet. Prem kanë hedhur raketa ndriçuese pas të cilave për disa orë rreth kanë pasuar të shtenat e shumta nga armë të ndryshme. Komandën e kompanisë tonë e kanë vizituar edhe antarët të shtabit përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në bashkëpunim të përditshëm e kemi pasur edhe me komandantin e zonës Tahir Sinanin, pastaj komandanti i brigadës Skënder Hoxha,
dhe komandantët e njësive tjera operative të ushtrisë lindore të Kosovës. Kur e kene taku Tere Sinanin, më së vishtë ka thonë sot mundi me qëndru, sepse une prej i kumë bashkëngjit Lazlive të mi, i marë prej Shqipërijës, i bashkëngjit mi ndihmu edhe shpejt Serbin këra me largu piktuit që une voja, krejt këra me dhonë jetën për liri, e nuk këna me shupe. Barbarin Serb me hek për Kosovës njëherë e për gjithmonë. Me rastin e riorganizimit të përgjithshëm të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, edhe në shkollës të Malisheves në fund të shkurtit të vitit 1999, u imponua riorganizimi i tillë. Luftëtarët e Shkozës, që vepronin në kuadër të njësitit Shkoza dhe të njësitit Lumi në Malishev, u bashkuan në një kompani. Kompania e Shkozës vepronte në kuadër të brigadës 124 të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, me selinë Drenoc të Rauvecit të zonës operative të Pashtrikut. Komandanti kësaj kompanie u zgjodh Sefer Sadik Bytyqi, zëvendës komandant Hamës Kaplan Bytyqi, ndërsa komandanti logjistikës Niazi Malush Bytyqi. Komandant të togjeve ishin Istref Adem Bytyqi dhe Banush Haji Bytyqi, kurse komandant të skuadrave Luan Sadik Bytyqi, Bedri Isak Bytyqi, Ramadan Hajdin Bytyqi, Ehat Nuredin Bytyqi, Kadri Amidi Bytyqi, Ili Ramadan Bytyqi, Gjevdet Avdi Bytyqi, Gjemail Osman Hoxha, Abdul Hamdi Bytyqi dhe Sakip Ramadan Bytyqi. Në marzin në atë nënë, imi bashku në fshatin Shkodrë të dy njësitet, dhe në këto pika këtu, në këto majet larta të malëve të Shkodrë të tu, imi bashku të gjithë, imi kanë shpërndame në 3-4 pika në këtë dvi. Pre këti gurit, o sëllmu pika e Hoqës, ku jemi i thashtu përbalë Hoqës. Këj e pas djemë tri shumë që kanë qenë aktiv shumë, shumë kanë qenë vëllëneshëm edhe është ka në gjendje me nejtë 24 orë në këto pika edhe vetëm me mbrojt këtë pjesë. Disa nga drejtuesit dhe luftëtarët e kompanisë së ushtrisë së çlirimtare të Kosovës vizitojnë pozicionet e tyre në vargmalet e Shkozës, ku gjatë periudhës së luftës ju kishin bërë rezistencë forcave serbe. Ata me mburje përkujtojnë periudhën më të rëndësishme të operacioneve luftarake gjatë marsit të vitit 1999, kur në të gjitha vijat e frontit në vargmalet e larta, me shkëmbit më dhej, disa ditë resht ju bën rezistencë forcave ushtarake policore serbe, të cilat me mekanizëm të rëndë synonin të deportonin në fshat dhe në territorin e lirë të Lapushës. Kur kompania Shkozës tashmë e konsoliduar, vendos pozicionet dhe zonën e vetë përgjithsisë nga maja Krigurit 890 metra mbi nivel të detit në kërshat e Velës, pastaj del në përfundi rrezave të kodrës Stremnicës 867 metra, dhe vazhdojnë deri në malet në kryqe, fusht Hoqës, deri në majën e Gumnisht, 820 metra. Kompania e Shkozës gjatë kësaj periudhe, për balë, kishte forcat serbe. Forcat serbe ishin të pozicionuara me njësi antiaerore dhe njësi artillerie. Deri në aeroplan ka përdorë, që më dëshmitari gjallë. Pa imi bonë një, s'ki pasë dhe shka frigosh më. Jo, vdekje e liri. Në datën 21 mars, vëzhguesit tonë na njoftojnë që në dy pikat e rëndësishme që ishin në zonë neutrale mes njësive tona dhe njësive të forcave serbe, në krastën e madhe, në krastën e vogël, mbi qytetin Rauvecit, ishin vendosur forcat serbe. Dhe njësia me urdhën e komandantit Sefer Bytyqi dhe Florimit, ne dolëm në pozicione dhe erdhëm në këtë pjesë. Kur kemi ardhur në këtë pjesë, ne kemi pa forca serbe të shpëndara në krasta dhe në këto luginat për rreth. Thirët urdha kryqës. Aty kur janë hi forca serbe, veç kur i kemi pa pritmës 4 tankës të forca serbe pozicionume, edhe aty imi konë dikon rreth 30 ushtarë, kemi gjujtë. Kemi pa plagosën, oficerë tyne. Tu kanë ardhë forcat blindura, autoblinda, tanka, pizgavert e blindun. Ne kemi qenë komandanti i kompanisë Sefer Bytyqi, zavens komandanti Homs Bytyqi, komandanti logistikës Njazi Bytyqi, Florim Gashi,
dhe 1100 ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës qitu. Edhe kemi fillu luftime të ashpra. Ka qenë Milem Sheref Bityqi me mortajen 500-she, kurse ka sulmu autoblindën. Ushtria lirimtare të Kosovës i ka zbrapë forcat serbe. Da thëmë ka 4 gjysë mëngjesit. Kemi pasën luftime aty dhe në distancë, doja të dhe në 20 meta, distancë a kanë luftime me komisërin serbe. Patën humbje të madhe ata, edhe u zbrapën në atë moment, aty që nuk i lam me asë një mënyrë me në të i pika të tona. 22 dhe 23 mars, kanë arë përforcime edhe nga njësit e brigadës 104 të Anadrinis dhe 125 të brigadës Prizrenit, e mbajme në dhe Rëshdi Kryziun me njësit speciale, kanë arë njësit speciale edhe nga Kleçka, ka qenë një vijet gjatë të frontit dhe shumë e vështirë. Pas konferences ndërkombëtare për Kosovën në Rambuje dhe Paris, zhvillimet në Kosovë kishin marrë dimension të ri. Siç ka shkruar sekretarja amerikane e shtetit, Madeleine Albright, në kujtimet e saj për ngjarjet e marsit të vitit 1999 rreth Kosovës, përpara se të fillonin bombardimet e NATO-s, ishte intensifikuar ofensiva serbe duke vrarë dhe detyruar që qindra mira shqiptarë të largoshin nga shtëpitë e tyre. Qëllimi kryesor i Miloševićit ishte dhe shkatrimi i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe ndryshimi përgjithmonë i ekuilibrit etnik në Kosovë. Kjo u dëshmua pikrisht më 24 mars 1999, kur edhe filluan bombardimet ajrore të NATO-s mbi saqet militare serbe. Ushtria dhe policia serbe ndërmori një ofensiv të paparë deri atëherë. Pas janë thy dy herë në këtë pjesë, ata kanë tentu dhe kanë sulmu pastaj fushën e Hoqës, apo kraun jugor të kompanisë tonë, që është për te kryqë. Janë ripozicionu dhe kanë fillu edhe herë sulmet në drejtim të kryqë me mjetet mekanizuar rëndë. Kështu që me datën 24 mars, forcat tona pas luftimeve të përgjakshme, por edhe të pa barabarta, jemi detyru me lëshu pozicionet e para që kemi pas vijën e parë të frontit dhe të kalojmë të ripozicionohemi në linjat e dyta. Në fund të marsit 99, luftëtarët e Togut të udhëhequn nga Banush Haxhi Bytyqi, nga pozicionet në malet e larta me shkëmbi të mëdhej të Shkozës, ju kundërvun provokimeve të forcave serbe afër Hoqës së Madhe të Rahovecit. Të ndjekim disa xhirime amatore për shumë të rëndësishme nga kjo periudhë. Mas një konfrontimi të madh të fortë këtu që ka qenë në He Hoxha me disa ushtarë në atë pjesën ato, ku ju ka fillu të sulmën të nuhia me Florim Gashin e me disa me snajperës, i kanë zbrap, prap kanë fillu forcat serbe, me artilleri thonë dhe mas dy ditë luftimëm të ashpra, jemi tërhek na i kemi së të komët pak më poshtë atje. Në fund të marsit, aty të Livadë e Lezën kemi qëndru në pozicionet tona, terin 4 metra, 5 metra kemi luftu në afërtësi me forcat serbe, ato në kone edhe kanë pas forcat serbe humbje, dhe janë tërhekat ditë gjithë. Pas një humbje serb të madhe, fillon me tana mjetët dhe u fëtën fratin Shkozë. Me 31 mars të 99, forca serbe kanë hinë në fshatu, ndikon në rreth orës 4 mazdite. Me 1 prill kemi arë këtu të shpia e Zënel Qazës edhe kemi formu shtabin. Kemi mobilizu shtabin këtu. Edhe prej këtujt kemi marrë dhe maho pozicionat, ku kemi dalë në pika në 4 pjesë të fshatit. Kemi marrë pozicionat. Forcat serbe kanë qenë në hymjet fshatit të pozicionume. Më 1 dhe 2 prill të vitit 1999, forcat të mëdha ushtarake e policore serbe, me mekanizëm të rëndë depërtua në Shkosë, duke djegur tërë fshatin dhe duke vrarë ata pak pleqë që kishin hasur aty. Me futin e forca serbe në fshatin Shkozë, me njëherë kanë fillu masakrat, kanë fillu djegja fshatit, komplet fshati Shkozë, me kullat e gurit, me gjamin e vjetër, përfshi edhe shkollën, përfshi ambulancën, edhe ku do që është gjithë
një qytetar civil është masakruar, është vrarë. Pasi që forcat serbe e dëgjën fshatin tërësisht, na hytëm pas tyne në fshat, ashtu ata u kthytën mrapa, edhe aty te shkolla dikon u ndeshëm me ta. Pas një luftimi të shkurt me ta që patëm, u plagës Salim Bityqi rën, ai kërkoi ndihmë. Atu e murëm bashkë, e patëm që ishte plagës rën, e murëm një batoni edhe e bartëm drejt deri në shpia e Alush Kaplan Bityqit. Bashkë me Ramadan Homs Bityqin, Ilir Ramadan Bityqin, Luzim Sadri Bityqin edhe Besir Bityqin. Atu që ndrutëm të natën, mjekim nuk kishëm me ndihmu diçka edhe pas orës 12 ndra jetë. Mësuesi, edukatori shumë brezave në shkollës të Malisheves dhe luftëtari i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, Sali Bytyqi, ra dëshmori lirisë sonë. Rënje e tij ishte humbje jashtë zakonisht e madhe, jo vetëm për Shkozën. Për shkak të rrethanave të vështira të luftës, varrimi i tij u bë pas 3 dite në oborrin e Milit Met Bytyqit nga bashkëluftëtarët e tij. Më 2 prill 1999, në altarin e Liris ran edhe 7 martirët e Shkozës: Alush Limani, Avdulla Uka, Ibish Isa, Hamit Meta, Hatmane Bytyqi, Bademit Bytyqi Limaj dhe Sehare Muarim Bytyqi. Varrimi i martirëve Alush Liman Bytyqit, Avdulla Uk Bytyqit, Hamit Met Bytyqit, si dhe Ibish Is Bytyqit, është bërë në afërsi të vendit të rënjes së tyre në rrethana lufte, vetëm nga luftëtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, nga se familjarët e tyre në atë kohë ishin detyruar të largohen nga fshati. Pjesa më e madhe e pjesëtarëve të kompanisë Shkozës është ndalë në malet e Shkozës dhe është shpërndarë në grupe më të vogla dhe pastaj është rikonsoliduar dhe mas 10 ditë ka fillu sulmet në drejtim të magistrales Ravec Sovarek dhe Ravec Malishev, duke u ripozicionuar përsëri në përvijat e para të frontit. Në betejat përfundimtare për çlirimin e Kosovës në Koshare, në Pashtrik dhe në frontet tjera, kanë marrë pjesë edhe shumë luftëtarë të rinj nga Shkoza e Malishevës. Ndërta po i përmendim Samir Murat Hoxha, Naim Syl Bytyqi, Belul Ibish Bytyqi, Bedri Isak Bytyqi, Bashkim Banush Bytyqi, Bleri Muarem Bytyqi, Muarem Rakip Bytyqi, Gjelal Abbas Bytyqi, Murat Uk Bytyqi, Jeton Mujedin Bytyqi, Beqir Azem Hoxha, Agim Nuhi Hoxha, Bekim Muj Bytyqi, Bashkim Aslan Bytyqi, Rasim Ramadan Bytyqi, Femi Demush Bytyqi, Hatip Sadri Bytyqi, e të tjerë. Ndërsa mbështetës të vazhdueshëm me logjistikë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës ishin Naim Ramadan Bytyqi, Fatmir Shaib Bytyqi, Osman Hysen Bytyqi dhe të rinj të tjerë. Hamzati Derem Bytyqin, Bashkim Bytyqin, Belul Bytyqin për nëmysh e Lull. Na 4 kemi qenë bashkëluftarë në betejën e Koshorës. Po ata djemë kanë qenë në Mina Heca, Vlerimi dhe Bashkimi, njësi në Mina Hecave të Tupov, kurse Lulli ka qenë bashkëluftarë me mu fillim e mbarim. Në brigadën 138 në vijat e frontit Koshare kam taku atje Samir Hoxhën, Naim Bytyqin, Behlul Bytyqin, Bashkim Bytyqin, Jeton Bytyqin dhe të tjerë ushtarët e Shkozës nuk kanë shërbyer vetëm këto pika, vetëm këto pozicione, por gjithandaj në përvijat e frontit në Kosovë. Unë kam marr pjesë edhe në grupin e Atlantikut në Pashtrek, ku edhe jam plagos me 31 maj. Luftëtarët e kompanisë së ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në Shkozë, Selman Bajram Bytyqi, Veton Mursel Bytyqi, Kadri Recep Hamdi Bytyqi, Sakip Ramadan Bytyqi, Avdyl Hamdi Bytyqi, Nuhi e Sahit Isak Bytyqi, Vehap Uk Bytyqi, Shemsi Ramadan Bytyqi, Binak Ethem Bytyqi, Elmi Liman Bytyqi, Ragip Malush Bytyqi, Arsim Hamës Bytyqi, Nusret Kasum Bytyqi
Hajdar Mahmut Bityqi, Isuf Shaban Bityqi, Jeton Miftar Bityqi, e të rinjtë të tjerë, në maj e në fillim të qershorit të vitit 1999, kanë marrë pjesë edhe në disa betejë kundër forcave serbe. Bashk me nipin e familjes së Xhel Hamzës të Shkozës, komandantin dëshmorin e liris Ibrahim Mazrekun, luftëtarët e këtij fshati kanë organizuar edhe sulme të drejtë për drejta ndaj forcave serbe afër Ahovecit, në Astrazup dhe brenda në Shkozë. Kemi veshgu me Ibrahim Mazrekin, kemi veshgu dikon rreth 3 ore. Dhe na kemi nejnë mbrapa Ilir Bityqi, Ramadan Bityqi, Mehmet Bityqi edhe Mefaji Ilione. Dhe ata janë dalë Ibrahim Mazreki, Adol Fadil Hoxha, Ehad Bityqi, komandant i skadrës Shkozës. Adol kanë marrë sulëm këtu në këtë vend. Mercedesi e mojë menë, si kërësoj, da konë 240 në gjyrë bari, të jarë për pjetë me 5 paramilitarë serbë. Edhe janë dalë, ata e kanë gju me armë, kanë shtinë në ta. Mi fshatin Astrazup, kur kemi shku me Gzim Sadri Bityqin, unë e Hat Bityqi, Sadri Ali Morina nga Astrazupi, ishin edhe dy shokë tjerë tonë të qykës, që kemi bo një solë mi forësat serbë me snajper, të mos i lama si herë, tjenë qitë, dhe imi tërhek më ndajtë gjithë ushtarë pas një problem. Ky një sitë ka qëndru burërisht dhe trimërisht deri në fund të luftës. Momenti ma i lungë të kisha me vequ kur e kemi arritë qëllimin që kemi bo për komë tonin, që të shirohet Kosova një herë për gjithmonë. Ky ka qenë momenti jove që imi po bedësaj që i gjithë luftetarëve të qykysë dhe gjithë shqiptarëve që i ndjenë vjetën shqiptarë. Pas të çlirimit të Kosovës, më 17 qershor 1999, në varezat e fshatit Shkozë, me nderimet e luftëtarve të lirisë dhe bashk luftëtarve të ti, është bërë rivarimi dëshmorit Sali Bityqi. Dërsa më 2 prill të vitit 2000, në prani të mira qytetarve të Shkozës dhe të fshatrave të Lapushës e të viseve të tjera, në varezat e fshatit Shkozë, u bë rivarimi martirve Alush Liman Bityqit dhe Avdullah Uk Bityqit. Të përkujtojmë se gjatë luftës, nga Shkoza e Malishevës, ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, ju bashkangjitën mbi 200 luftëtar, kurse vetëm në pikat strategjike të cilat i mbulonte kompania e Shkozës, ishin 123 pjestar, si dhe shumë të tjerë ishin të rreshtuar në përnjësi të tjera të zonave të ndryshme të UÇK-s. Pas përfundimit të luftës në Kosovë, ne kemi vazhdu aktivitetin në ndërtimin dhe rindërtimin e fshatit. Kështu, duke i përdorur edhe shoqatat e huaja ndërkombëtare që kanë kontribuar në ndërtimin e Kosovës, kemi arritur që të rindërtojmë të gjitha shtëpitë shkatruara nga lufta. Po ashtu, ishte nevoja që të rregullojmë edhe infrastrukturën e nevojshme në fshat, duke filluar nga asfaltimi i rrugës, nga dragobili në Shkozë, ndërtimin e ujësjellësit, të kanalizimit, rrethojën e varrezave të fshatit, ndërtimin e xhamis, ndërtimin e shkollës dhe në fund ndërtimin e këtij lapidari të dëshmuarve, i cili përfshin të gjitha sakrificat e brezave të fshatit tonë. Në këtë lapidar të dëshmorve dhe martirve të Shkozës e Malishevës, janë skalitur emrat e dëshmorve të kombit nga ky fshat, mësuesit Sali Selman Bityqi, studentit Muharrem Hasan Hoxha dhe dy djemtëri të këtij fshati, Kujtim Ibrahim Bityqi dhe Enver Milazim Bityqi. Aty janë skalitur edhe emrat e shumë dhjetarve, luftëtarve të cilët kanë luftuar kundër forcave çetnike në periudha të ndryshme të historisë, emrat e adhetarve dhe të martirëve të Shkozës që u sakrifikuan që Kosova të jetë lirë dhe sovrane. Në varrezat e dëshmorëve në Malishev, familjarët e dëshmorit Sali Selman Bityqit dhe Muharrem Hasan Hoxhës, familjarët dhe bashkëluftëtarët e tyre u bëjnë nderime për sakrificën e tyre për lirin ton. Ndërsa në varezat e vendlindjes së tyre në Shkozë, është ngritur lapidari dëshmorve Kujtim Ibrahim Bityqi dhe Enver Milazim Bityqi. Në kompleksin përkujtimor të dëshmorve dhe martirve të Shkozës,
janë varosur edhe bashk luftëtarët e tyre, veteranët që nuk arritën të përballojnë plagët dhe pasojat e luftës. Pran objektit të ri të shkollës së fshatit Shkoz, që mban emrin e mësuesit dhe dëshmorit të kombit, Sali Bytyçi, është ngritur edhe busti i tij. Si bie dëshmorit jam shumë krenare për veprën e babit tim. Ai ishte mësues, e deshi shkollën dhe edukoi nxënësit e tij në frymën e detare për të punuar dhe sakrifikuar për lirinë e Kosovës. Ne si familje jemi të nderuar dhe jemi krenar. Disa rrugë në vendlinjen e tyre, në Shkoz dhe në Prizren, mbajnë me krenari emrat e dëshmorëve të lirisë dhe të adhëtarëve të luftëtarëve të luftrave të mëhershme për liri e bashkim kombëtar. Këto ishin vetëm disa nga rrugtimet dhe sakrificat e veprimtarëve të hershëm të luftëtarëve, dëshmorëve dhe martirëve të Shkozës së Malishevës gjatë luftës për liri e pavarësi të Kosovës. Veprimtaria, përkushtimi adhëtarit tyre, sakrifica dhe flimi deri në përjetësi, për të ardhmen, prosperitetin ton, kanë lënë gjurmë të thella në historinë tonë kombëtare. Këtë dokumentar po e mbylli me lajmin e rëndësishëm për Kosovën dhe ushtrinë e saj të re bashkohore. Pas pjesëmarrjes në konkursin publik të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe në kuadër të programeve mbështetëse të qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për arsimim dhe ngritje profesionale, kadeti Albin Niazi Bytyçi nga Shkoza e Malishevës, i biri i njërit prej drejtuesve të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës gjatë luftës në vendlindje, u dëshmua kandidati më i suksesshëm nga Kosova, i cili në bazë të performancës dhe kritereve të përcaktuara është përzgjedhur nga Akademia Prestigjioze e Forcave Ajrore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkollim në kuadër të gjeneratës 2024. Kështu, pas dy oficerve nga Shkoza, kolonelit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, Fadil Murat Hoxhës dhe togerit të Gjenios Luftarake, Kushtrim Daud Hoxhës, Albin Bytyçi do të jetë kadeti i parë nga Kosova që do të shkollohet në këtë akademi të forcave ajrore amerikane dhe pas diplomimit do të kthehet të shërbejë në ngritjen e forcave ajrore të Kosovës. Shkoza e Llapushës gjithmonë ishte në rezistencë, në luftë për çlirim. Tani Shkoza është dhe do të jetë në shërbim të një lufte tjetër, po aq të rëndësishme, luftës për zhvillimin dhe integrimin evropian dhe euroatlantik të Kosovës.